2 vjet e gjys është mbajt aktakuza, kur nuk jom anku për atë aktakuz. Kom thonë, okej, kanë paqartësi, dojnë me sqaru, keni shkru, marë e mrapsh për atë aktakuz, shkum në gjykat, gjykata nuk konstatoj asnjë element veprës penale, gjë që ka mujt me e ditë prokurori prej fillimit. Edhe prita që me të njëjtin vrull, po shkruani, po nuk shkrujt edhe, jom habit shumë, se si në momentin që është shqiptu pafajësia, të gjithë gazetarët që kanë qenë në sallën e gjyqit, betën, asnjëri paktën s'ma boni një pyetje, çka do thotë kjo për juve? Sepse për mu është një njeri që pretendon që një fazë të gjatë të jetës vet, para qeverisë dhe gjatë qeverisë, me bindje ja kushton luftimit korrupsionit. Akuzohet për korrupcion, për mu ka qenë e rëndë. Ka qenë një aktakuz që është ngrit në mënyrë arbitrare ndaj meje lidhun me deklarimin e pasurisë. Prokuroria speciale e ka ngritur aktakuzën, edhe pse çështja ka qenë tashmë e sqaruar në mënyrë adekuate, nuk ka dalë e pafajshme se s'ka pas vepër penale, shumë e thjeshtë. Nuk ka pas vepër penale.